Lutje pas namazit të mbrëmjes, akshamit. O Zoti im, të lutem me qenien tënde të nderuar, me emrin tënd të madh, me sundimin tënd të përhershëm, të lartësosh Muhammedin dhe familjen e Muhammedit dhe të më falësh mëkatin e madh, sepse përveç madhështorit askush nuk e fal mëkatin e madh. Çka dashur Allahu është, nuk ka mbrojtje e fuqi përveç se me Allahun. Allahu t'i lutem të më falë më katet. O Zoti im, vetëm ty të kërkoj, me detyrimet e mëshirës tënde dhe me madhështinë e faljes e më kateve që ti bën, shpëtim prej zjarit e prej çdo sprove të rënd, arritjen e xhennetit, kënaqësin tënde në shtëpinë e shpëtimit të përhershëm, fqinjësin e profetit tënd, Muhammedit alayhi salam, dhe fqinjësin e familjes së ti. O Zoti im, çdo mirësi që ne kemi, ajo është vetëm prej teje, nuk ka zot tjetër përveç teje. Vetëm ty të kërkoj faljen e mëkateve dhe vetëm para teje pendohem.